Përshëndetje të nderuar shikues, jemi së bashku në këtë edicion informativ të orës 15, ju njoh më njëherë me zhvillimet kryesore. Besa dokumenti strategjik I njoftuar dje nga kryeministri Rama si një shenjë reflektimi nga protesta e flamingove do të ketë si test të parë projektin e Zvërnecit. Brenda 90 ditësh synohet të zhvillohen dëgjesa përfshirë dhe grupet që protestuan për të marrë më pas një vendim për të ardhmen e projektit. Dokumenti I qeverisë, të cilin Report TV e disponon, I lë të hapura të gjitha opsionet. Fshati I Vidish në Roskovec dha alarm të mirën çiftit Kosta dhe Belere Plaka, të cilët u vranë dje nga ish partneri I vajzës së tyre Rosalinda. Kjo fundit u mbajt 4 orë peng nga abuzi, I cili më pas u vetvrah. Për të shmangur tensionet gjatë ceremonive në Vareza, është vendosur që abuzi të përcillet nesër në banesën e fundit. AMP I sekuestron armën e efektivit të policisë në Durrës Leonard Xhamollari, I cili dyshohet se është përfshirë në sherrin mes të shumë kërkuarit Denis Tafili dhe Edison Gjuzit. Polici ishte në lokal gjatë përplasjes, por mohon lidhjet me Tafilin. Ndryshe pretendon Edison Gjuzi, I cili thotë se I ka parë disa herë bashkë. Zona e Dumres njihet për prodhimin cilësor të duhanit që eksportohet në vendet e BE-s. Fermerët ankohen për mungesën e ujit, sidomos këtë vit kur thatësira është më e madhe. Ata kërkojnë nga Bashkia dhe Bordi I Kullimit që të investojnë për kanalet vaditse. Zgjerohet harta e tensioneve në lindjen e mesme. Arabia Saudite dhe rebelët Huthi që mbështeten nga Irani sulmuan njëra tjetrën. Arabia lëshoi raketa ndaj një porti në Yemen që kontrollohet nga rebelët e armatosur, ndërsa këta të fundit sulmuan një nga rafineritë më të rëndësishme të naftës saudite.